Vazhdojmë me sfidën e re, sfidën e rregullimit të trafikut. Tashë tutje, lëvizja prej një ambienti në një tjetër bëhet vetëm me taksi ose autobus. Autobusi dhe taksia ndalen vetëm në për stacione për të marr udhëtar. Stacionet janë te shkallët e skenës në obor, tek televizori në dhomën e ditës, e cili shërben për dhomën e ditës, guzhinën dhe burgun, tek korridori i gjatë, për dhomë kuqe e garderob banjo, grimi dhe dhoma e fjetjes. Buzi dhe taksia kanë linjën e vetë prej fundit të dhomës e fjetjes në për stacione e deri te skena në obor ku fillon anasjeltas. Ndalja e autobuzit në stacione bëhet duke pritur 5 minuta në çdo stacion dhe nuk niset pa kalu koha. Taksia ndalet dhe pret udhëtar vetëm kur ka udhëtari niset. Taksia nuk godzon të eci that mund të marrë banor vetëm në stacionin ku zbret udhëtari tjetër. Busi merr 3 udhëtar maksimum, taksia vetëm 1. Busin e krijojnë 2 banor duke u lidhur me 2 duart me konopa dhe udhëtarët hyjnë në bus mes konopave, domethënë aty në litarëve. Taksi e mban një konop e lidhur për dore me udhëtarin nga mrapa. Pagesa e udhëtimit bëhet me puthje shoferit, një stacion një puthje për taksi duke ja kënduar një këngë shoferit gjatë udhëtimit. Buzi dhe taksia banorët ndërrojnë detyrat çdo 2 orë dhe bëjnë renditjen vet. Letrat e bashkëngjitura i venit të stacionet. Baba ju don, baba ju transporton. Tash ju a lexoj edhe herë? Po. E lexoj edhe një herë. Po. Vetëm te pagesa, sepse për buz është me puthje, një stacion i puthje. Po. Taksi është një kohë gjatë udhëtimit. Atëherë, tash e tutje lëvizja për një ambienti në një tjetër bëhet vetëm me taksi ose autobus. Buzi dhe taksi ndalen vetëm në stacione për të marrë udhëtar. Stacionet janë te shkallët e skenës në obor, tek televizori për dhomën e ditës, guzhinën dhe burgun, për pjesën këtu domethënë është një stacion këtu, tek korridori i gjatë që përbën dhomën e kuqe, garderob, banjo, grimi dhe dhoma e fjetjes. Janë 5 stacione domethënë. Po kush është taksia dhe buzi? Do e bëjmë ne. Buzi dhe taksia kanë linjën e vet, prej fundit të dhomës së fjetjes në për stacione deri te skena në obor ose anasjellta nga skena deri në dhomën e gjumit në fund. Ndalja e autobusit në stacione bëhet duke pritur 5 minuta në çdo stacion dhe nuk niset pa kalu koha. Taksia ndalet dhe pret udhëtar vetëm kur ka udhëtari niset. Taksia nuk guxon të eci that mund të marrë banor vetëm në stacionin ku zbret udhëtari tjetër. Busi merr 3 udhëtar maksimum, vetëm 1. Busin e krijojnë 2 banor duke u lidhur me 2 duart me konopa dhe udhëtarët hyjnë në bus mes konopave. Taksia e mban një konop e lidhur për dore për udhëtarin mbrapa. Pagesa e udhëtimit bëhet me puthje për shoferin, një stacion një puthje, ndërsa për taksin bëhet duke i kënduar një këngë shoferit gjatë udhëtimit. Busi dhe taksia banorët ndërrojnë detyrat çdo 2 orë, e bëjnë renditjen vet. Tani një pyetje. Tani po, ha. Pyetja e parë është kjo, në momentin që un jam shofer taksie. Po. Dhe marr ti merr vetëm një banor. Marr një banor nga atje e çon ke dhoma. Një sekond. Po. Do thot mu deri këtu se ka pun kuzhinë. Po mirë më vllason ta mora shembullin ke dhoma, i soi, e çon ke dhoma. Ti nuk nisesh nga dhoma. Po un nuk, për shembull jam stacion këtu. Po, do rrish këtu. Do. Dhe do rri këtu derisa. Pa tart një rime të kërku transporti nuk lëviz. Allah. Ndërsa ato vera pe të vojnë ata ndrime. Me ndrime nga 2, nga autobusi 2 nga 2, nga taksia çdo 2 orë. Çdo 2 orë ndron. Po, nga autobusi bën 2, nëse taksi 1. Autobusi dhe nëse s'ka udhëtar duhet lëvizi çdo 5 minuta. Siç lëviz autobusi nga stacioni në stacion. Ndërsa taksia nuk bën me lëviz pa udhëtar. Domethën, nisë taksia nga skena, shkon dhëm fjetës, lë udhëtarin aty. Duhet me lejt aty derisa të vi dikush dhëm fjetës i thotë në çon filan vend. Vjen autobusa më çat vjen apo? Po, autobus. Po. Tashi duhet më bë, duhet më nda. Gjithë. Kë kush do bëjmë autobusin fillim? Ajo taksin. Unë e bord bu bu me shofera. Autobusi. Taksi e po bëm unë. Hajde ne kemi shofer, autobus. Kush do ju do dy do bëni shofer? Unë litar, ha? Tek litar. Unë jap edhe tjetrin që do. O, e u zgadhën po këta. Ja, po të ndrojnë, anë në është mirë, po shumë ndrojnë, anë është mirë. Ndrojnë, ndalin nga tëra dhe saktoni cilë të më invitje, që mos më vjetë, më ndaj jo, me më më një ozë. Po, pra, ullën edhe jeve të tapu tatë. E po, pra, e dy të letë është një vandar në gjithë një aty për në stacionëve, dhe dhe ishe ko atasin në gjithë për trupë. Ama taksi? Kusha taksi? Kusha krejsh të i parë? Taksi. Edhe për mu bërë në një minutë, po ndaj unë një sekundë tu edhe ja ndaj unë letrat një nga një. Vesh ndaj një,
Ju të dy bëtë dy shofer autobuzi, një taksi. Po, ne jemi shofer autobuzi. Oke, okay, unë po bëhem taksi. Sa taksia du në dhe? Edhe unë taksi. Sa persona e na? Sa persona? Jena 13 persona. Unë bëhem këtë taksi autobuza, se shko pasajer. Po do këtë, mërë. Dhe një autobuz, një taksi. O, anë se për mas 2 ore, po folohër, ja, se du të ndru. Gjellë kështë atë më bëhem mas 2 ore. Mas 2 ore? Asë mas 4 ore. Mas 2 ore, mërë. Një minutë. Mas 2 ore. 2 ore. Qdo 2 ore? Një minutë ose një minutë, një minutë, një flet taksia, gjatë dy janë dy fleta taksish. Po bën dy taksi keni tur me një apo dy taksi? Po dy taksi na shumë banon. Jo, një taksi. Apo një taksi, autobus. Bus, unë kam taksi. Bus, bus dorë. Unë do bëjmë taksi. Kur do një me bus të taksi. Dallë një. Po dy vetë o burja. Si ta kisha një do të kuash. Ne dy ja jemi bus. Dve aty poshtë, okay. Ah, do të gjej. Okay, ne kemi të vëmë. Ta taksi. Ta mendoj të të vajza të mami se pse. Bupaf, taksi ku i kolegë. Do të shkëtë mori çika të nuk aty ti. Hajde ku ta sille për telefon. Enxhesi këtu. Na konukin atje. Zoi kona për një person. A burgu hapun? Konu pat atje. Kush metet, bëa taksi. Tani jemi pasajgjerë të më taksu, po është... Ka vartullu e ja, kongu, një kongu, a? Ta që në që se do me kalu nga këtu jashtë, duhet me prit taksi nësë ato buze. Jo, marrë me shumë, më lëme. Po? Pëngjesim me dhe pak diskon. Qish më njitë, a kina le pafë, ma? Po ta shofmi, ose... Du të më njitë e vetja ta, more, tha. O stacion më burë ty. A, stacion, po, sorry. E gjithë e poshtat e lirën toko, pur lirën toko, dhe gjithë... Po se ka kamera në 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 Ta jo një lekë shumë ka, Merion. Me shka me një gjithë, që të më punë pas lefak. Që këcym. A ty si, për shumë për asaj. Sri. Me i njërë të televizori, Erion, apo sri? Nuk ri. Taksi. Mirë është, mirë, lesh është. Dhe ki, ku i kjellon të më përpër. Taksi! Dhe pu pa më vra. E ta shumë na do me thonë pishtu i të kuzojnë a me një vjetin. Jo, ta taksi, as pa autobus, të levritin do të. Mije ku ka. Qka jetë kja? Jo, ledhe. Ledhe me një shka. Jo, bërë dy një gjithë. Kom në rëkojnë u fila. A kemi këmë taksis të të busit. E, du me ta një pikachu. Ja, pra të busit ka një dy. Unë e di me qka bërë. Nara e ki mëra pa tjetë. Jalla, shopë, eri, jalla. O, vesh dush me lëgjiku i pak, vesh me bërdor të runin. Hajde, të bërë masinë e qëmit, aman, pak me pushu. A që të lëjtë në u, këshim ledhë. Ja, vërë të i po... A i gjemë ka lëpa? Jalla, pak, si një lëpë. Po, që në i kujtë, vësë dhësë normë në dhejtë. Mas janë atë përse pësaj. Si ke pola i konë. Shikoni mos të më atje te burgu. Po, këtu janë të fol, bra. Vetëm kam në frikë. Po, mazi zbashë. Po, sta ti. Hop. Hop, vetëm me logjiku pa. Çdo 5 minuta bën televiz. Çdo 5 minuta bën televiz. Po, s'ka më mirë me televiz, për taksi më ndaj në vend. Ama non stop kështu. Buzë çdo 5 minuta. Në ditë na kur bëm 5 minuta. Na 2 orë. Na kallzon tha alarmi tha i bën. Po. A vjen ha se hit komo lojë. Jo, pëse të më çu. Ata duhet më çu. Pëse të më çu me taksi, me taksi. Me taksi vjen edhe pak. Me taksi. Po jo, por ja sa koma ska. A do më bëj busin atë taksin? Po taksi blu. O, shko, shko. Taksi ka kënë komën busin e buth. Sa të përgatitë. A, te buth. Moja. Po kush do me levi? E qysh kanë me të punë? Do me levi është, levi është ka duja. Jo, qëpak, qysh me bove bu? O, mërgjerë. Dhe këna me gjithë. Në edhe për të jetë sporë, a e së për të thë? Ti që është haqë të kime levi? A e putë me për masë. Ja, e ti jetë. Krej kanë me të punë, ty kush ty pa? Kush ty, kush ty, kush ty. Më shka li dhe? A e të s'ko di dhe pra nëj. E, mi e shkjo. Pret. Qështë? A të jesë në ato, të jesë në ato. Ti pare, se të jetë di rrugën ma një. Ja është faqë shumë të me fleqë. O... Malo? Ja që të si zëtëre. A? I zëtë, zëtë, dy, tre, zëtë. O, ju dhe pa vetë i sundiri. Ja, ja, pret ma të gotë. Ju dhe busa e. Një busë është. Një busë, no. Një busë është dhe taksi. Një taksi, që një, kodë, busi... Ma falë, lojë, no. Taksi! Pa e ka bërë, pëse se ka bërë me i mojnë të korinës, dhe ishte i mojnë interesant. A mo s'ban me lujt pik, heq as i vend s'ban me jetë zveti. Ja, nja, nja. Nja vesh do të taksi, vesh në taksi. Tjetër e për të stacion. Një mësë kanë ndrojnë. Që kjo është esenë, sa kërë me prit një stacion. Se me konë dy. A i pa tre veta, dy bu me bosë. Vla, më tullem tu me po mua bet për shemë.